Pra, le temi gjithë molla e sherrit vjen nga Rusia. Është Rusia ajo që furnizon luftën, le temi, në Ballkan. Of course. Rusia është duke e furnizuar këtë luftën në mekanizmat rus, në mekanizmat serb, pa falni. Edhe ajo që ka Rusia aktualisht, unë do të quaja si një pushtim hibrid, sepse vendimet më të rëndësishme politike në Serbi janë duke u marrë nga dhe si pas interesave rus. Pra, Serbia nuk ka marrë asnjë vendim politik të rëndësishëm në 3 vitet e fundit, po le të themi 2 vitet e fundit, pra nuk kemi marrë asnjë vendim politik të rëndësishëm pa ndërhyrjen ruse. Pra, të gjithë politikanët në Serbi, të cilat janë pjesë e qeverisë, dhe jam duke folur për politikanët të rëndësishëm, të gjithë ata kanë një marrëdhënie shumë të mirë me Moskën. Ato janë duke dëgjuar çfarë ka për të thënë Moska, ato janë duke dëgjuar. Jam duke dëgjuar këshillat e tyre dhe kjo është arsyeja pse ne kemi tensione në Kosovë. Sepse nëse nuk ka shpresë për politikanët serb pro-rus, pra nëse nuk ka shpresë që mund të jetë mirëpritur në Rusi, nëse kjo shpresë humb, atëherë ato duhet t'i kthehen perëndimit. Dhe nëse i kthehen perëndimit, do të thotë se ne do të kemi marrëdhënie më të mirë të mundshme me Kosovën.